Jemi drejt për drejt, tani jemi në intervistë në studio zhbashkuar zonja Adriana Kalaja, juriste, avokate. Përshëndetje, mirë se erdhët zonja Kalaja. Faleminderit për ftesën, është gjithmonë kënaqësi. Duket se po shkon drejt një fundi kjo odiseja e gjatë e çështjes së gjyqtares Irena Gjoka. Ju keni marrë një njoftim si ankuese nga inspektori i lartë i drejtësisë, në shkresën e cilit ju njoftohet se është vendosur që të nisë hetimi disiplinar, procedim disiplinar për gjyqtarin Irena Gjoka, sepse siç shkruan inspektori i lartë i drejtësisë, ekzistojnë dyshime të arsyeshme, thot ai, se në bazë të gërmës kaq të nenit aq është thyer disiplina, janë kryer veprime ose mos veprime që çojnë në shkelje të disiplinës gjyqtarit. Po. Paga shumë, pastaj materiali natyrisht është një përgjigje më e gjatë, po përgjigje pjesën e parë. Pikërisht e mora me vete dhe të gjithë materialin, pra gjithë vendimin që ka marrë inspektori i lartë i drejtësisë, dhe për hir të vërtetës, unë kam bërë ankime me dhjetra pranë këtij institucioni dhe fatkeqësisht të gjitha ankimet kanë kaluar me arkivim që është e barazvleshëm me pushimin e çështjes, pra për gjyqtar apo prokuror të tjerë. Ndërkohë, realisht dua ta përgëzoj këtë moment të fillimit të hetimeve dhe nga ana tjetër, unë dua të konstatoj dhe ta deklaroj publikisht se ky nuk është një favor që po i bëhet as Adriana Kalas, ankuses, as publikut, por e para njerë duhet ishte bërë me kohë, se u bën 30 muaj që ne merremi me këtë çështje, dhe dyta, kjo vërteton që nuk kanë më asnjë alibi për ta mbrojtur Irenën me disa mbiemra. Ndërkohë, vendimi që ka marrë inspektori i lartë i drejtësisë lidhet me rregullat që përcakton apo sanksionet që përcakton ligji për statusin e magjistratit, është ligji 96 i vitit 2016, dhe që të përfitosh mandatin e magjistratit duhet të plotësosh një sër kriteresh dhe këto kritere në bazë të ligjit të rivlerësimit kanë qenë kriteri i figurës, kriteri i pasurisë dhe kriteri i profesionalizmit. Ndërkohë, edhe për t'ja bërë me dije publikut, sepse pash edhe disa media që qoftë dhe pa dashje e kanë keq interpretuar situatën ku ndodhet sot Irena me disa mbiemra, duke e mbivendosur punën e inspektorit të lartë të drejtësisë me atë të Këshillit të lartë gjyqësor. Pra, për ta sqaruar me publikun, hetimi që ka bërë prokuroria e përgjithshme bëhet në bazë të ligjit për dekriminalizimin dhe hetimi në prokurorinë e përgjithshme ka të bëjë me të gjithë veprat penale apo shkeljet ligjore që ka bërë një magjistrat përpara se të merrte detyrën. Dhe konstatimi i prokurorit të përgjithshëm ose i prokurorisë të përgjithshme në relacionin dërguar Këshillit të lartë gjyqësor, të cilin e ka referuar edhe ky vendim që po diskutojmë ne sot, përveç se ka pranuar të gjithë pretendimet tona, qoftë me dobimet, qoftë me dënimin penal, qoftë me mos deklarimin, ka kërkuar dhe nga Këshilli i lartë gjyqësor marrjen e një vendimi në raport me këtë gjyqtare, vendim të cilin për turpin e tyre KLG-ja nuk e mori. E mbani mend ato vendimarrjen 5-4 dhe njëri nga ata antarët që të komisionit të karrierës bëri ankim pranë inspektorit të lartë të drejtësisë, se ka shumë rëndësi për ta sqaruar